rikthehemi në studio, sot po flasim për oktapodin, e tani është momenti që të njihemi me atë se çfarë ham ne, për sa i përket të frutave të detit apo prodhimeve të detit në përgjithësi, por veçanërisht për oktapodin. Oktapodi do të studiohet, le ta quajmë këtë lloj forme, me detaj në studion ton me Dritan Laçin, cilin e kemi në studio. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Dritan është specialist i sigurisë ushqimore, me të cilin do flasim sidomos për sa i sigurt është ky produkt. E në fakt, po e nis direkt, po futem në temë. Produktet e detit, gjallësat e detit që ne konsumojnë, a janë të sigurta, sidomos oktapodi? Ju falenderoj për ftesën. Kënaqësi. Ajo që për ta nisur si fillim, oktapodi ishin nga produktet që ne pothuajse të gjithë preferojmë në pjatet e tavolinat tona, por ai sa i mirë dhe i preferueshëm është nga ne, ai vetë kujdesim duhet kemi për sa i përket mënyrës së blerjes, mënyrës së trajtimit dhe më pas konsumimit të këtij produkti. Momentin që nxirret nga ujrat nga detet, ku ai peshkohet, le të themi që ai është pothuajse steril për sa i përket rrezikshmërisë që ka për shëndetin e konsumatorëve. Por kuptohet që gjatë zinxhirit të kapjes me rrjeta, trajtimit në peshkarexha, më pas trajtimit në ato arkat e bukpeshkut, kalimi në disa duar, kuptohet që mundësia e kontaminimit ose e ngarkesës me mikroorganizma, me bakterie, me mikrobe që i themi në jargon, është jashtëzakonisht e madhe. Kuptohet që shkalla e lartë e tyre në momentet caktuara mund të krijojë shqetësime ose probleme për shëndetin e konsumatorëve. Ndaj duhet jemi shumë kujdesshëm për sa i përket mënyrës së trajtimit nga specialistët të këtyre produkteve, ose në rasti konkret të oktapodit, dhe zinxhirit të ruajtjes në ambiente frigoriferike, kur ai është më pas i paketuar apo jo i paketuar, dhe mënyrës së tregtimit në për këto marketet e thjeshta ku ne shkojmë dhe konsumojmë. Në të gjitha rastet duhet të jetë nën temperatura të ftohta. Kontrolli që ju bëni për sa i përket këtyre produkteve në mënyrë që të evitohen ato mikrobet që thatë ju apo organizmat jo të këndshëm për trupin tonë. Ajo që ne të gjithë duhet të mbajmë në konsideratë është që dhe oktapodi si çdo produkt tjetër ka dy aspekte. Është aspekti i cilësisë, është aspekti i sigurisë. Për sa i përket aspektit të cilësisë, kemi të bëjmë me produkte që janë ose të freskëta ose kongjelat që janë mësuar njerëzit në të ngrira, që këtu kemi të bëjmë nëse kemi të bëjmë me produkte që kanë ose një vlerë konsiderueshme ose me vlera minimale. Por në të fundit, ku kemi të bëjmë me impaktin e çmimit dhe për sa i përket çmimit shtrenjtë për produkte të mira dhe çmimi pak më i ulët për produkte që janë të ngrira. Por ajo që është e rëndësishme dhe që duhet theksuar është që produktet e freskëta, të cilat ne pothuajse të gjithë jemi dëshiruar që të konsumojmë, ku duhet kemi shumë kujdesshëm pasi duhet i referohemi kryesisht atyre bizneseve të cilat janë serioz, që kanë investim për sa i përket dhomave frigoriferike, që kanë një industri për sa i përket paketimit, sepse dhe paketimi është një proces i cili izolon produktin nga kontaktet me mikroorganizmat të dëmshëm, dhe gjithmonë duhet jemi kujdesshëm që këto produkte duhet të jenë gjithkohës në kontakt me frigoriferin, duhet jenë në dhoma të freskëta. Duhet të pasi sepse pa tjetër, sepse produktet e peshkimit, dhe kërësish oktapodi për dhe jo vetën, janë shumë të predispozuara për të zhvilluar mikroorganizma të dëmshëm për shëndetin e konsumatorit në qoftë se nuk janë në dhoma frigoriferike. Pra, mikrobet që rrinë ato gjatë kontaminimeve të ndryshme, në qoftë se dalin nga frigoriferi, ato zhvillohen në mënyrë të menjëhershme. Janë pikërisht, më falni të pres, janë pikërisht temperaturat e ulta të cilat frenojnë zhvillimin dhe kontaminimin e këtyre produkteve. Jo, jam kurioz të di si konsumatori, se shpesh herë ndodh edhe kjo, procesi ngrirjes, shkrirjes, ngrirjes prap. Ky është një proces që nuk duhet të ndodhi. Produktet e peshkimit, kryesisht oktapodi, por dhe jo vetëm, në qoftë se dalin nga ambientet frigoriferike, duhet të konsumohen. Pra kjo vlen edhe për frutat e detit. Absolutisht. Edhe për kerkalecat, edhe për kalamarët, për sepjet, edhe për mishin, edhe për gjithçka. Në qoftë se del nga ambienti frigoriferik, absolutisht duhet të konsumohet. Pra nuk ka ngrirje shkrirje. Ngrirje shkrirje ka e kompromenton ose e cënon si cilësinë e produktit. Përse përket vlerave ushqimore që ka çdo produkt, në rast konkret të kalamarit, nga ana tjetër. Shija diskutohet dhe gjithë elementet varfërohet nga procesi shkrirjes, varfërohet nga elementet përbërës. Në tregun shqiptar ofrohet oktapod i mirë dhe ne të mos kemi frikë ta blejmë atë. Sigurisht që këto kontrole. Sigurisht që ka produkte shumë të mira në tregun shqiptar. Prej nëse deri para 15 vjetësh Shqipëria ishte në vendet e fundit në gjithë vendet e Mesvejut
përsa i përket raportit konsumit të produkteve nga deti ose peshkimi me raportet e mishit, ishim të fundit në gjithë mesdhe, ndërkohë që në 10 vjeçarin e fundit ka filluar që edhe konsumatori shqiptar të orientohet dhe këti produkt. Të orientohet, mësoj dhe receta në mënyrë negativit e gjithë shka tjetër. Dhe me këto emisionet e fundit që organizohen dhe nga... Nga ne, mundohemi t'japim opcionet më të mundshme të gatimit edhe njojës e produkteve. Me që jemi të produkti, në fakt unë duaj që të ndalemi pak të njojës, si ta njojim të freskët në treg, tani se nuk është se rritemi me soktapotve, nuk i njojim dhe që një. Ka dy aspekte. Së pari, njohja e këtyre produkteve duhet të jetë e shkallës sa më të lartë nga specialistët. Sepse midis konsumatorit dhe të konsumuar ti produktit janë specialist, janë ekspert, janë inspektor, të cilët duhet të garantojnë pikërisht konsumimin e tij. Tani unë e di që ti po më kalon anën institucionale, po jo, absolutisht, pasi jo të gjithë konsumatorët kanë backgroundin ose kanë edukimin, njohjen e dur, absolutisht. Dhe askush nuk është i detyruar ti di të gjitha. Dhe kuptohet që duhet cilësuar që ekspertët duhet të kanë përgjegjësinë përsa i përket certifikimit të produktit. Çdo konsumator, momentin që shkon në një pikë tregtimi, duhet t'i garantuar pra të çka blen. Për të kësaj. Po. Ajo që më intereson mua. Në të gjitha rastet, ajo që duhet kemi parasysh duhet është që produkti duhet të ketë një ngjyrë uniforme. Nuk duhet të ketë diku më errët, diku më zbehtë, diku më i qelët, diku nuanca të ndryshme, jo të verdha, jo jeshile. Pra që dalin jashtë zonës standardit, sikur të shikohet ngjyra është pothuajse uniforme. Një element tjetër që merret në konsideratë është mukusi. Po. Ju teknikë kështu quhet. Po mirë. Ashtu e lëm. Ajo donë si forma, ajo si gjel që ka produkti. Po. Që si jarg tani e themi. Se nuk desha të dilja në këtë saksim. Po një teknikë që quhet mukus. Po. Sido që të jetë, e cila duhet të jetë në nivele tepër të ulta. Në qofë se i është i shtuar, do thotë që produkti nuk është mbajtë në kushte dhe standartit e dëshiruara, pra është një indikator që në nga bënë me dje. Sigurisht në konsistencë në prekje, produkti do thotë ka një homogenizim përse i përket konsistencës në prekje, pra nuk duhet t'i diku më i fort, diku më i but, diku më i shtuar, diku shumë më gomoz, pra duhet t'i përthuaj se uniform, dhe në përgjithësi këto janë standarde ose themi karakteristikat organoleptike, era gjithashtu është një element jashtëzakonisht i rëndësishëm. Pra këto janë karakteristikat organoleptike ose karakteristikat e përgjithshme produktit që ne na orientojnë nëse kemi të bëjmë një produkt të cilësor, të mirë, të freskët apo një produkt që nuk duhet konsumohet. Çfarë na ndodh nëse ky produkt ka të gjitha ato të meta që ne u munduam që ti tregonim? Ajo që e para që duhet të themi me zë të plotë, duhet që të shmangim kontakt me këto produkte, nuk duhet kurrësisht të konsumojmë. E sidomos tani në mënyrë absolut diskutohet që temperaturat e verës, temperaturat e larta i predispozojnë, i përshpejtojnë këto proceset e prishjes së produktit, ndaj dhe gjithkohë duhet të jenë në dhoma frigoriferike, nuk duhet të konsumojmë dhe kjo përsa i përket konsumatorit që duhet i abandonojë. Sigurisht janë dhe pjesa që ne si taksa paguajse paguajmë, institucionet, të cilat me kontrole periodike duhet të garantojnë që këto produkte pa dëshiruar të dalin në treg. Ne arrim do ta dallojmë në treg se sa ditë mund të ketë ky produkt nëse oktapodi, për shkak ka qëndruar në arkat me aku, po për disa ditë të tëra. Arrim do të ne ta dallojmë pas 5 ditësh për shembull, që është i duhuri për të konsumuar ky produkt. Kanë disa element të cilat ne mund të kemi një produkt, në rasti konkret një oktapod, i cili ka ndetur në temperatura relativisht të larta, dhe kuptohet që proceset e prishjes të produktit zhvillohen shumë më gradualisht. Ndërkohë që mund të zhvillohet në temperatura shumë të larta, mund të mbajë temperaturë shumë të larta, ku procesi i prishjes të produktit përshpejtohet dhe realizohet brenda një 2-3 ditësh maksimumi. Kështu që nuk është faktori kohë ai që përcakton nëse një produkt konsumohet. Është thjesht ruajtja, po thonë. Mënyra e ruajtjes ajo që përcakton. Pastaj kam dëgjuar që është edhe çështje syri, domethënë nëse e ka syrin kristal, oktapodi do thotë që është i freskët, më i freskët se sa mund të jetë me syrin pak më të. Tani kjo është popullore, thonë popullore. Është syri. Por problemi është ke problemi është ja gjejmë syrin një ku e ka. I ka të mbyllur. Po, i ka të mbyllur.
Kjeri syri, kërësisht njerëzit e referohen produktet e peshkimit. Po, përgjithsisht. Që referohen, ku normalisht syri duhet jetë, sigurisht, syri duhet jetë i dalë jashtë, duhet jetë i shkëlqyshëm, strukturat në përmbajtje të syrit duhet jenë të mirëdallueshme, ndërkohë me kalimin e kohës, me degradimin e produktit, kuptohet që fillon rrudhet, derisa futet brenda në zgavën e syrit, humbet shkëlqimin, humbet atë lagështinë që ka dhe gjithë struktura përbërëse të syrit mjekësohen duke e kthyer syrin në një organ të zi dhe jo vital. Jo absolutisht të mirë për të konsumuar si produkt. Po Octapod-i, sipas informacioneve që mund të keni, ju that pak më parë që është ka filluar të përdoret vitet e fundit. Si ndodh me produktet e reja që hyn në treg? Si gjithmonë kemi produkte të reja, ju si i kontrolloni apo si është qasja e parë me to? Si konsumator apo si specialist? Të dyja rastet, sepse duhet jesh edhe konsumator që ditë të zgjedhësh mirë dhe të dallosh. Ne jemi pak më skeptik për sa i përket mënyrës së të afruarit në një produkt të ri. Po, patjetër. Pasi gjithmonë kemi ato rezervat tona, është ai që di diçka më tepër është gjithmonë më i tërhequr me rezervuar. Megjithatë, kuptohet që konsumohet e produkteve të detit është edhe një çështje ekonomike. Patjetër. Pasi ato kanë një kosto të caktuar, megjithatë, krahasuar me produkte ose në produkte të tjera që konsumohen, megjithatë, ka një tendencë gjithmonë në rritje, për sa i përket dhe njohjes, edukimit të brezave të rinj, që pothuajse sot në gjithë vendet e botës rekomandohet që produktet e mishit konsumohen mesatarisht deri në 2 herë në javë. Një herë në javë, është një sa më pak konsumohen aq më mirë është. Por dhe gjithmonë trendi është drejt produkteve të peshkimit ose produkteve të ujit. Kështu që kuptohet që ka një target group që është gjithmonë avangard për sa i përket konsumimit produkteve të reja, për sa i përket provuarit këtyre produkteve, sikundër është edhe një grup tjetër që janë më tradicional për sa i përket qoftë kjo dhe prej aspektit ekonomik, që konsumojnë ato produktet bazike të peshkimit dhe që jo, ndodh që në tregun shqiptar, fatmirësisht apo fatkeqësisht, nuk e di, besoj që është fatmirësisht, ka edhe produkte të cilat janë të gatshme, janë gjysmë të gatuara, gjysmë të marinuara ose edhe të paketuara, siç e shohim Octapod-in. Edhe të paketuara. Tani është një mënyrë mirë e konsumimit të atyre produkteve, pra mund të konsumojmë, besoj që po. Po, si tek rasti Octapod, për shkak të shumicës së rasteve e gjejmë të gatuar. Të gatuar për gati. Për të ndarë këto dy situata, e para, ajo që sa po përmendet për në lidhje me paketimin, kuptohet që paketimi është një proces teknologjik i cili garanton mos kontaminimin e produktit. Kjo është një teknologji e mirë dhe që ka impakt jashtëzakonisht rëndësishëm në shëndetin e konsumatorëve. Pjesa tjetër për sa i përket konsumimit të produkteve të freskëta, ajo që është më e rëndësishme në këtë pjesë është mënyra e kontrollit të produkteve. Pasi një lloj garancie ose themi një garanci të mirë na jep trajtimi termik. Që do thotë, trajtimi me temperaturë i produktit, duke futur në temperatura të ulta ose në ngrirje, pothuajse gjithë mikroorganizmat shkatërrohen. Në rastin e konsumimit një produkti të freskët, ne nuk e kemi këtë proces. Dhe këtu kemi një lloj risku nëse mund ta cilësojmë të tillë. Dhe duhet jemi shumë kujdesshëm për më tepër kur ato trajtohen pak në zgarë ose në temperatura ku japin gjysmë të gatuara ose gjysmë krudo. Ndokush ose pjesa më e madhe e njerëzve kujtojnë se limoni në produktet e detit trajtohet ose themi ka një histori prej shijes që ka të këndshme. Por fillimisht limoni nuk është trajtuar për shije, është trajtuar si një element që garanton siguri ushqimore në pjatë. Lëngu i limonit ka një aciditet ose një pH që varion 2 deri në 3. Dhe është baktericid, pra duke ka një efekt që shkatron gjithë pothuajse pjesën më të madhe të baktereve që kanë përlyer produktin. Pra, dhe konsumi i limonit në produktet e detit dhe në kalamar është shumë pozitiv. Duhet kemi shumë kujdes për sa i përket kontrollit të produktit, me ato karakteristikat organoleptike që theksuam më parë, për sa i përket mënyrës si paraqitet dhe kuptohet ekspertët ata që vendosin në fund. Po sigurisht. Ne në mënyrë më absolute nuk duhet mendojmë që jemi ne që vendosim për një produkt. A janë ata që kanë garantë që duhet t'japin garanci për produktin që ne konsumojmë. Gjatë bisedave që ne bëjmë shpesh herë në studio, kemi në diskutim arsye në momentin për sa i përket mishit dhe produkteve, siç është dhe produkti i detit që po flasim ne tani, Octapod-i. A direkt nga peshkimi mund ta marrim dhe ta ham ashtu siç është ndodh me peshqin e mishin, kemi dëgjuar që duhet të lihet, të ftohet. Jo, të gatuar, por direkt sa po është peshkuar.
pasi se shohim edhe në për restorante që i rajnë në një faqe muri të oktapodit. Po që të dali ai lëngu i zi që është për mbrojtje. Për mbrojtje. Kuptohet që nuk janë gjërat aq të thella po ose jo. Po. Në qovë se kemi një produkt, që, ose themi kalamari, ose oktapodit, të cilët janë peshkua nga peshkarigja, të cilët kanë një teknologji, ku kanë masa higjienosanitare strikte, ku personeli që punon në këto anije peshkimi është i shëndetshëm, është i kujdesshëm në mënyrën e trajtimit të produktit, kuptohet që në fund ne si konsumator kemi një lloj garancie. Në qovë se kemi të bëjmë me peshkarigja ose peshkatar të cilët kanë një nivel mediokër trajtimi, kushtet higjienosanitare që lënë për dëshiruar, kuptohet që këtu jemi përballë një rreziku pastaj. E drejtë. Kështu që duhet të jemi shumë kujdesshëm. Përsa i të kujdesshëm përsa i përket përzgjedhjes produkteve nga vinë, sa të sigurt ato janë. Të dimë origjinën, absolutisht. Nga kush e marrim, edhe vendin. Sigurisht. Ne të falenderojmë shumë që falenderojmë për këtë informacione që sollët. Unë jam pak nga pak me oktapodin, do të vijojmë të njihemi sepse pas pak do të flasim edhe për vlerat, por të japim edhe një recetë tjetër oktapodin në skar me kërpudha. Ndjekim klipin. Përshëndetje, atëherë sot si recetë bazë në restoranin ton kemi oktapodin dhe do bëjmë dy receta. Për recetën e parë do bëjmë një oktapod zgare me polenta këpurdhash. Për të bërë këtë recetë janë fluri i këpurdhave që do bëjmë polenta në restorant po bëjmë me djath parmigiano të grim, kemi lethia të shtypura, thata. Për dekor kemi perimet dhe frutat të stinës, kemi pak pomidorin dhe pak brokoli, kemi për dekor lulushtrydhe edhe repa, si që quen, rigolet vogël. Kry piper dhe pak vaj hedhim të pjese e tiganit, sa për mos me ngjitë oktapodi dhe për të dhanë pak atë ngjyrën e vetë. Atëherë le të nisim me procesin e punës. Marrim dy nga këmbët e oktapodit dhe i presim. E presim një dysh që t'i japim një të krim nga brenda. Për të zbutur oktapodin e kemi kalu në ngrirë për t'i ngordur atë domethënë atë dëmarët dhe kemi fut një zhje rrëth 20 minuta. Oktapodi zhjet me uthull, karota, liman, domethënë me perime dhe fruta e njësim procesin e punës. Hedhim pak krip, edhe në pak vajullini. Marim oktapodin që prem dhe vem në tigan. Tigani gjithmonë do tjetë gjysëm i nxehur për arsye që oktapodin mos ngjisi dhe të marë shenjat e saj të pjekura. Oktapodin bëhet në zgardë në gjithkohë që i bëhet në zgardë në bëjmë kremin e këpurdave që quhet polenta. I herdim pak majdanoz, pak farë e kryp, të imë të podin. Njëti, pasi njëti vëlloj, atyre dire të hedhim flurin e kapurda si quhet polenta. Që të bëhet kremoze. E figim. E të podi është gati. Atëherë njësim me zbukurimin e pjatës. Si fillim, dhe edhim kremin e polentës e kapurdave, duke vënë në oktapodin sipër. Atëherë, mbasi bëm kremin e këpurdhës, vim dhe oktapodin sipër. Duke qenë se është po punojmë mes shijes detit dhe shijes tokës.
nisim me degrimin e pjatës. Marim një lullë shtrydhe. E presim feta-feta. Për të kombinu me oktapodin, do bëjmë një shenjë sikur është një yll deti. Vejmë dhe pak brokoli. Ndërkohë që vejmë dhe pak selina. Marim dhe një rep vogël dhe presim feta-feta. E hedhim ca lehtia me sosam. Ndërkohë, i hedhim dhe pak lehti të cëptuar. Edhe pak parmigiano, sepse shkon shumë me polentën. I hedhim dhe pak susam sipër. Susam i shkon me gjithë, përthuysi me gjithë frutat dhe detit. Si përfundime, së përkasim edhe me pak aqetë. Pjata jonë ka përfunduar, ju bëftë mirë. Pse duhet ta konsumojmë oktapodin? Sa herë duhet ta konsumojmë atë, cilat janë vlerat për t'i marrë ato dhe për t'pasur një trup dhe një jetë të shëndetshme? Është momenti tani. Kush më mirë se Anila Kalleshin e thotë të gjitha këto? Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Do flasim për oktapodin, do flasim për vlerat që ai ka. Kam përshtypjen që grupohet me shumë molusje të tjera, apo jo? Me gjitha të ndalemi pak të oktapodit. Në frutat e detit, në fakt, oktapodit ka vlera fantastike. Do të ja përmbarë edhe 12 vitamina dhe minerale esenciale për organizmin, por gjithsesi duhet kemi parasysh që është një ndër frutat e detit i cili kërkon mjaft kujdes në freskinë e tij. Nëse është një produkt i freskët, natyrisht marrin vlera shumë të mira, por nëse nuk është ruajtur mirë, nuk është kultivuar mirë, atëherë do kemi probleme në organizëm, duke shfaqur qoftë toksikime të ndryshme, qoftë problematika të cilat mund të jenë ndoshta edhe jo toleruese. Pra, në vend se të japim vlera, japim antivlera. Po. Antivlera. Ne bëjmë me lënë toksike. Përsa i përket vlerave ushqyese që ka oktapodi? Përsa i përket vlerave ushqyese, kuptohet, një porcion është rreth 3 nga këto këmbët. 3 këmbë. 3 këmbë ose kra. Dhe në këto po mundohem të japë vlerat ushqimore. Në këto 3 copa të pjesë të oktapodi, ne arrim të përftojmë rreth 122 kalori, nuk është shumë për një vakë. Ka shumë pak yndyra të ngopura, ka rreth 2%, që është nuk është një vlerë madhe, por problemi i saj është e kolesteroli. Persona që vuajnë nga kolesteroli, kuptohet që duhet jenë të kujdesshëm në përdorimin e saj, pasi marrin vlera pa fund, marrin kolesterol pa fund, gjë që do e përketëson të gjëndin e tyre shëndetësore. Ndaj problemi i ti produkti është kryesisht kolesteroli që gjëndet. Sa për yndyrën që është, nuk është se është në pjesë e madhe yndyrën, ndërsa kur bëhet fjalë për vitaminat, ne kemi vitaminën B12, e cila ndihmon mjaft mirë në metabolizmin dhe në sistemin tonë imun, por këtu e marrim rreth 5 fishin e vlerës të duhur, të nevojës ditore të duhur. Pra kemi rreth 512% vitamin B12 të nevojshme për organizmin. Ndërsa kur bëhet fjalë për mineralin shumë të rëndësishëm të seleniumit, ne kemi përsëri vlera fantastike. Seleniumi përbën ndihmon mjaft mirë në metabolizmin e yndyrnave, po gjithashtu ndihmon mjaft mirë në sistemin ton imunitar dhe në këtë moment ne e marrim përsëri në vlera shumë të mira, duke i dhënë një mbrojtje mjaft të mirë organizmit ton. Gjë që do thotë që trupi ynë ka nevojë për rreth 53 mikrogram dhe ne këtu e marrim total, marrim rreth 112% të nevojave ditore. Kur bëhet fjalë për hekurin, është një burim fantastik i hekurit. Të gjithë femrat arrin të marrin gjysmën e sasisë së nevojës ditore për hekur, ndërsa meshkujt arrin të marrin të plot nevojën ditore për hekur. Pra rreth 8 mikrogram ka hekur, në një kohë kur meshkujt ka nevojë për 8 mikrogram, ndërsa femrat ka nevojë për 12, për 18, më falni.
Pra, dhe këtu, për personat anemik, kemi një burim fantastik të hekurit, gjë i cili e dim si mineral paka shumë, ndimon mjaft mirë në transportimin e oksigjenit në organizëm, gjithashtu ndimon mjaft mirë për një mirëqenie të ruazave tona të kuqe, dhe na ndimon për të pasur një trup në një sistem imun shumë të mirë. Po kështu, kemi edhe mineralin e zinkut, i cili përsëri është një ndihmës mjaft i mirë i sistemit tonë imunitar, duke na bërë që kemi një sistem të fuqishëm, pra ndihmon mjaft mirë në luftën kundër radikaleve të lira, gjë që shkakton apo na ndihmon për të parandaluar mjaft sëmundje, kryesisht të cilat lidhen me problemet tona autoimune. Bëhet fjalë për sëmundjet autoimune dhe kjo na ndihmon mjaft mirë për të rritur dhe aktivizuar sistemin tonë imun. Kjo është pak a shumë si vlera ushqimore, duke që janë dhën, të njëjta përafërsisht me të gjitha produktet e detit se minerale dhe vitamina kuptohet, që ju përmendët. Kuptohet, diferenca në mirë tyre është si në diferenca në përmjet mishrave të ndryshëm. Mm-hmm. Mishat po thuaj se të gjithë pjesën kryesore kanë proteinën, që edhe këtu gjejmë protein shumë mirë, dhe pjesa më e madhe e mishrave ka kryesisht proteinën, po kështu edhe te frutat e detit, vitaminat dhe mineralet kryesisht që përmbajnë janë këto, seleniumi, zinku, vitamina B12, vitamina B6, e cila përsëri është shumë e mirë dhe kjo vitamin B6 na ndihmon mjaft mirë në kalimin e triptofanit që gjendet tek oktapodi, në kalimin në serotonin dhe niacin, pra në konvertimin e saj në serotonin dhe niacin. Serotonin omega 3 na ndihmon mjaft mirë për rritjen e mirëqenies tonë, të trurit tonë dhe për të qenë në formë shumë të kënaqshme. Po. Dhe tek omega 3 që omega 3 kanë... patjetër që ekziston, nuk ka frut, jo. Apo produkt deti që nuk e ka. Po produkt pra, deti që nuk na ofron omega 3, i cili është shumë i rëndësishëm për sidomos për mirëqenien e trurit. Gjithashtu edhe për qelizat tona. Jo, shumë mirë është në fakt përveç asaj çfarë diskutuam pak më përpara, që duhet të kemi shumë kujdes për konsumimin e tij, çfarë duhet të kemi parasysh kur e gatuajmë? Kur e gatuajmë, natyrisht këto produkte, duke qenë fruta detit, duke qenë shumë afër ekspozimit të baktereve të ndryshme që i afrohen për ta. Fruta detit, se kur thua fruta përgjithsisht të shkon tek frutat. Apo kështu e kanë emrin, Xhanem, kot një pyetje kështu. Alla Alban. Shumë e bërë, por që në fakt për vitaminat dhe minerale që ne marrim, kuptohet që përafrohen me ato të frutave natyrale që ne konsumojmë. Ka një lidhje, okay, ja që e morëm informacione. Po thonim për gjatimin? Gjithsesi, do thoja që është shumë e mirë që thotë në qose piqen, apo vjen në zgar, apo skuqen, varet nga konsumimi si apo zdijen, duhet procesi i zirjes, i pjekjes, pra nuk duhet në konsumuar shumë krudo. Krudo mund të konsumohen në qoftë se ato janë vërtet të freskëta, të mira dhe jemi të sigurt për prejardhjen e këtij produkti, që nuk ka qëndruar shumë në magazina, në për frigorifer me kohë të gjata, pra nuk ka qenë burim, sepse është burim pikërisht, sepse është burim infeksionesh të pashmangshëm. Po thuaj se të gjitha bakteret shkojnë më një herë duke ndjerë ndoshta aromën apo duke qenë një produkt deti, shkojnë dhe afrohen dhe duke ungullur thellë, duke krijuar dhe probleme që mund të jenë konstipacione, diaret, dhimbjet e barkut, dhimbjet e kokës, në rastin kur produkti vërtet nuk është i freskët dhe nuk është i gatuar mirë. Çfarë i shkon oktapodin? Natyrisht kombinimi perfekt do ishte me perime. Perime patjetër në sallatë. Këtu do bënim me perime sallatë të ndryshme dhe këtu do bënim një kombinim ideal të vitaminave dhe mineraleve pa marrë shtesa të tepërta kalorish, boshe, të cilat vetëm do e përkeqësonin, do e rëndonin gjendjen tonë. Por absolutisht nuk mund të themi që nuk mund të shkojnë me karbohidratet, pasi pastat e ndryshme që konsumohen. Me thënë të drejtën tani. Janë shumë të mira, por ajo çfarë unë them është që gjithmonë duke pasur një ushqim proteinik, shumë e rëndësishme është që mos të ngatrohen dhe gjëja më e mirë është që ose të konsumohen me perime ose të konsumohen me karbohidrate më vete. Për sa i përket konsumimit tani me moshat të caktuara tek fëmijët, tek të rinjt dhe tek moshat e treta. Unë gjithmonë jam skeptike në momentin e provimit për herë të parë apo të dytë, sepse mund të jetë një ushqim shumë intolerant, ka shumë mundësira që të krijojë një intolerancë apo një alergji ushqimore, ndaj kujdesi. Po patjetër. Kështu që duhet jemi të kujdesshëm dhe te grashtat zona duhet të kenë edhe ato një kujdes shumë të madh në konsumimin e këtij produkti, pasi toksikimet e ndryshme që mund ndodhin mund të jenë të shpeshta ose mund të kemi probleme tjera, ndoshta edhe me marrjen e për shembull në rastin e frutave të detit apo të peshkut, te grashtat zona për shembull këshillohet gjithmonë një kujdes shumë i madh, pasi dhe sasia e mërkurit mund të kthehet në një toksikues shumë të fortë. Ndaj kujdes në konsumimin e
Tani, ti produkti të grashta të zënë. Edhe tek fëmijët e vegjël, të cilët nuk kanë një sistem imunitar ndoshta të zhvilluar shumë të mirë, gjithashtu një sistem tretës jo shumë mirë të përgatitur, ndoshta duhet të jetë luar ose duhet jenë shumë të kujdesshëm. Por në mosha 8-9 vjeç, patjetër që duhet ta konsumojnë dhe do ishte shumë mirë të paktën një herë në javë që ta konsumonin në mënyrë që të merrnin vitamina, minerale pafund dhe të dhe pse jo të provonin shije të mrekullueshme. Moshat e treta mirë ju bën. Moshat e treta patjetër që i bën mirë, është një ushqim lehtësisht i tretshëm, nuk është se është problematik, nuk është se merr shumë kalori, sepse mosha e treta kuptohet duke pasur një metabolizëm shumë të avancuar, shumë të ngadalë, duke pasur një masë muskulare shumë të ulët, pasi dimë që pas moshës 40 vjeçare çdo femër humbet masë muskulare rreth 400 gram në vit, gjë që do thotë duke ulur masa muskulare, metabolizmi i tyre është pothuajse drejt një momenti shumë të ulët, minimal. Dhe pikërisht për këtë, nëse ne të konsumojmë tre copë, rreth 140 kalori nuk janë absolutisht asnjë gjë për një vakt drek apo darke. Kështu që besoj që do ishte një zgjedhje shumë e mirë për të duke e lidhur me këtë që po thotë ti, bie që ju si dietolog, nutricionist, gama juaj pra e përdorni edhe për njerëzit të cilët duan të pinë peshë. Patjetër që e përdorim, kuptohet pa abuzuar, por që patjetër që është një ndër produktet shumë të mira që duhet i shtohet një regjim ushqimor të shëndetshëm. Një herë në javë, besoj tek dietat, dy herë në javë nuk është gjithsesi, duhet kemi parasysh që nëse personi ka probleme me kolesterolin, duhet jetë i kujdesshëm që ta shmangi totalisht, pasi niveli i kolesterolit është ka acide yndyrore të cilat ndikojnë në rritjen e nivelit të nivelit të kolesterolit të ulur. A di fjalën në mendje tani? Sepse pak më parë ne folëm edhe me ushqimet që shkojnë me oktapodin e tjerë etj. Po ato ushqimet që nuk shkojnë fare me oktapodin. Gabimet që mund të bësh. Mishi me oktapodin, okay, kjo është normale. Proshutat. Po. Pjeki të tilla pra oktapod me proshut nuk shkon. Ta keni parasysh. Se shoh disa, shoh disa. Janë një votë ndara. Tamam, as mish, as pesh. Se shoh disa receta, për shembull, ka më rastisur, është karkaleci i mbështjellë me proshut. Domethënë është një tmerr më vete. Tani eksperimentohen shije të ndryshme dhe lumë kush arrin të toleroj këto lloj kombinimesh. Kuptohet, deri dje nuk mund të imagjinosh një sallatë jeshile e kombinuar me një frut. Patjetër. Ama sot është një ndeshje më fantastike me fruta deti, domethënë. Apo sallatë jeshile të konsumosh me peshkun ton ishte absolutisht e pa imagjinueshme, por në fakt siç ka qenë e pa imagjinueshme që ne të hanim oktapod. Pikërisht. Kështu që sa më shumë evolojnë kohët, aq më shumë shije të ndryshme dhe njerëzit fillojnë të mësojnë shije të ndryshme. Dikur ka qenë shumë e vështirë ndoshta për të pranuar qoftë edhe shije në oktapodit. Dikush që e shikonte mbas e kishte të vështirë ta konceptonte që mund të apo sot tek sa ditë produktet krudo. Prindrit tanë vështirë të mësohen. Por që me kalimin e viteve kulinaria ka arritur të ka perfeksionin në këto momente të paktën, aq më shumë do rritet dhe do ketë shpike të reja dhe gjëra të reja, zbulime të reja në fushën e kulinarisë në vite më vazhdim, kështu që ne tashmë duhet të është mirë, po është pak i sikletshëm, po thotë drejtën, gjithsesi faleminderit shumë. Po kështu, jo, kështu siç e shohim ne, është pak i sikletshëm, sepse pastaj kur gatuohet bëhet i shkëlqyer. Faleminderit. Tani la të falenderojmë shumë për prezencën në emisionin e Shtëpinë tonë. Faleminderit dhe mirësh. Faleminderit. Mirë, shkëputemi për spotet publicitare, pasi më pas Albani do të jetë në kuzhinë për të na sjellë recetën përfundimtare me oktapod.